Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Të gjithë e dim që nuk duhet të flasim dikujt nëse është vërtet me nerva, por për disa njerëz kjo shprehje vlen më tepër se për disa të tjerë. Falë shenjave të horoskopit, do të mësoni se demin, luanin, akrepin, shigjetarin dhe priciapin nuk duhet i kacmosh kur janë me nerva, dhe ja sepse. Demi. Personat e shenjës e demit njën përdurimi që kanë ndaj gjërave të ndryshme, por kur arrin limitin nuk duan t'ja din. Ata humbin kontrolin kur kanë arsye të blefshme, pra do të ketë ndodhur diçka rëndësishme. Thonë se nuk qetësohen shpejt. Luani. Luanët janë dramatik dhe dominant, kur janë të nevrikosur ata besojnë se kanë të drejtë. Këta persona nuk kanë frikë të përdorin fyrjet kur janë të zemëruar me dikë. Ndonjëherë edhe egzagjerojnë me zemërimin e tyre. Ata kurrë nuk do ta pranojnë gabimin dhe nuk kërkojnë falje. Akrepi. Personat e shenjës së akrepit duan të jenë të drejtë. Ata mbajnë mëri dhe nuk e lënë diçka të kalojë pa u vënëre. Mund të jenë dhe agresiv kur janë me nerva, prandaj keni kujdes. Mos harroni se një akrep mund t'ju mbajë nadhe gjatë gjithë jetës. Shigjetari. Shigjetarët nuk janë të rrezikshëm kur janë me nerva, por ata nuk lënë gjë pa ju thënë. Si një shenjë zjarri, ata shpërthejnë keq kur janë me nerva. Pasi qetësohen, shigjetarët kërkojnë falje nëse kuptojnë se kanë egzagjeruar. Briciapi. Briciapët e kanë situatën nën kontroll dhe janë të përgjegjshëm. Ata zakonisht nuk kanë shpërthime emocionale, por ndonjëherë zemërimi i tyre ju merr pjesën më të mirë që kanë. Briciapët drejtojnë kritikat e tyre drejt personit të parë që ju del kur janë me nerva. Ata janë njerëz zakonisht mosperfillës dhe fajsojnë të tjerët.